Policia ka prangosur një person i cili është kapur duke fotografuar prokurorin dhe gjukatësi në gjyqin kunder të pandehurve në rastin detonator. Si pas media që thiren në burime pranë gjukatës, personin dodej tek publiku dhe ishte prezentuar si kushiriri një të pandehuri. Në të mbaruar gjyqi, kur prokurorin dhe gjukatësit po dinin nga sala, kushiriri kishtë nëzirët celularin i ti për të registruar atë, por jo pa u vërejtën nga pjestarët e policisë gjyqësore. Ati është marrë celulari dhe janë fshirë fotografit nëse policia e ka shqoqeruar.